I humbur prej 40 ditësh kërkohet ndihma e qytetarëve për gjetjen e një personi. Prej 40 ditësh një 60 vjeçar nga Bulqiza rezulton i humbur dhe familja nuk ka asnjë kontakt me të. Ata kanë kërkuar ndihmën e qytetarëve nëse kanë informacion për vendolljen e Kadri Duriçit. Ka qenë Abas Pepa një afërm i tij që ka kërkuar ndihmën e qytetarëve që të kontribuojnë në gjetjen e tij. Ai ka bërë thirrje policisë që të zbardhë ngjarjen.